para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Loredana Zefi po tregon se dashuria e saj për futbollistin e talentuar të Borussia Dortmundit Karim Adeyemi nuk një as të kufi, as distancë dhe as angazhime personale. Edhe pse me një orar të ngjeshur për shkak të karrierës së saj në muzikë, Loredana po gjen kohë për të mbështetur dhe inkurajuar partnerin e saj në çdo ndeshje. Shpreha e saj e fundit e dashurisë erdhi përmes një videoje të publikuar në Insta Story, ku reperja zbulon ndjenjet e saj të forta për futbollistin e Borussia Dortmundit. "Të dua më së shumti", shkroi ajo në videon ku shihet duke qëndruar në tribunat e stadiumit. Në pamjet emocionuese, të dy të dashurit shkëmbejnë puthjet e zjarta, me futbollistin që afrohet pranë tribunës për të puthur të dashurin e tij shqiptare. Nga ana tjetër, na duhet ju rikujtojmë se Loredana u kritikuar shumë në fillimet e lidhjes së saj me Karim Adeyemin, sidomos nga fanatikët e lidhjes së saj me reperin Mozik.